Eduard? Unë ndryshe gjithmonë nuk e kundërshtoj Maksin, sepse ka të drejtë. Maksi, unë jam për Gjermani Francë, vetëm për këtë, më thënë, fiton punë Gjermania. Zgjedhje personale. Kështu që dy për Gjermani. Se ka dy faktor, ka i ardhja e Toni Kroosit e ka zbukuruar të skuadër dhe faktori venda, siç e përmendi edhe Maksi. Pra janë dy faktor të rëndësishëm, por Franca është edhe e shoh një skuadër fortë që mund të përballen këto të dyja në finale. Dhe unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë që zhvilluam së bashku, për kombëtaren tonë, por dhe për kampionatin evropian deri në këtë fazë. Mark Stashi, Eduard Dilica, falenderit.